Afati për reagimin e strukturave paralele serbe nga ndërtesat komunale në lagjin e Boshnjakëve në Mitrovicë të Veriut është shtyrë për dy javë. Më 28 gusht, inspektorati komunal i komunës së Veriut kërkoi prej tyre që brenda 3 ditësh, të premten e 25 gusht, të lirojnë objektit për shkak se nuk dorëzuan dokumentet apo kontratat për shfrytëzimin e tij. Por përkundrejt këtij ultimatumi, në ditët kur duhej që struktura paralele të lirojnë hapësirat e ndërtesës komunale, vendimi u shtyhet edhe për 2 javë të tjera. Këtë e konfirmoi edhe kryetari i kësaj komune Erdenatic. Po është e vërtetë që është shtyrë afati për 2 javë, ka thënë Atis kurtimisht, pa dhënë detaje shtesë cila ishte arsyeja që shtyu për të marrë një vendim të tillë. Kërkesat për të liruar hapësirën e komunës nuk i ka penguar punëtorët e strukturave paralele ilegale, që dhe të premten të dilnin në punë si zakonisht, duke shpërfillur kështu totalisht vendimin e komunës.